Poezia epike e Luiz Ejllit, e cili e ka publikuar aty në profilin e tij në Instagram, mund të hyni për ta parë se çfarë ka dashur të thotë autori me këto fraza, por ne do të ndalemi tek frymëzimi që çdo poet ka në moment kur shkruan disa vargje. Ja si është frymëzuar ai, ulur poshtë një pemë ulliri, edhe duke ngrënë shalqie, duke treguar se këto vargje i kanë ardhur natyrshëm nga zemra, siç Luiz Ejllit tashmë di më së miri të jap vargje të cilat mbase nuk janë të mirë menduara, por janë çaste të cilat vijnë direkt nga zemra e tij. Prandaj ja ka treguar edhe një herë tjetër se këto vargje nuk janë të mirë menduara, por duke treguar edhe një herë tjetër se inspirimi i tij mund të ketë qenë muza që është Chiara Tito, e cila ka qenë përballë duke i bërë filmimin e tij të përhershëm.